Golden Eagle yllishënoi fitore të thellë në ndeshjen hapëse të sinorit pranverorë të Superligës, duke mposhtur Fenikelin me rezultat 106-71. Ishte kjo fitoria e tretë rresht e Therandasve kundër Niklit Sivjet. Ishin tre lojtarë të yllit me nga 19 pikë secili që udhëhoqën ekipin drejt fitores së 11 Sivjet. Gjyqja vendore, Bunjaku Zekiqi, vazhdoi me shfaqje të shkëlqyeshme, duke bombarduar për treshe dhe shënuar nga 19 pikë secili. Megjithatë, më i vlefshmi ishte Jamal Mekej, i cili realizoi double-double me 19 pikë e 14 kërcime. Duhet theksuar po ashtu se Valion Bunjakut i munguan 2 asistime për ta kompletuar double-doublin, pasi shpërndau 8 asistime. Pikë dyshifrore për Golden Eagle yllin realizuan edhe treshe e lindur në Therand, Rilind Krasniqi, Egzon Kuqi dhe isa po ardhëri nga Peja, Arber Berisha. Rilindi dhe Egzoni patën nga 12 pikë secili, kurse Arberi shtoi edhe një tjetër double-double duke përmbyllur ndeshjen me 2 djeqe, 10 pikë e 10 kërcime. Për forcimi i ri i yllit Devonte Brown debutoi me 9 pikë e 6 kërcime. Për Fenikelin më efikasi ishte Fisnik Uniku me 18 pikë e 6 asistime, mirë po pati edhe 8 topa të humbur. Rinar Ahmeti ishte lojtari i dytë më efikas tek Musafirët me 15 pikë, prej tyre 3 treshe. Golden Eagle Ylli ishte më i mirë në çdo aspekt të lojës, duke dominuar dukshëm në kërcime dhe asistime. Ylli pati 60 kërcime, kurse Nikli vetëm 32. Dhe në asistime, Therandasit ishen 2 fesh më të mirë pasi shpërndan 32 topa, kurse vizitorën nga Drenasi vetëm 16. Sa i përket vetë rjedhës së lojës, Therandasit dominuan nga fillimi deri në fund, duke e shtuar vazhdimisht e përsin. Në 3 minutat e para, realizuan 14 pik dhe nuk pranuan asnjë, kurse shënimin e parë, Nikli e bëri përmes Erhan Shollës, nga via e gjuajtjeve të lira pasi kishin kaluar 3 minuta 30 sekonda lojë. Qereku i parë përfundoi me rezultat 24-16, kurse pas 20 minutave lojë e përsia shkoi në plus 20, 53-33. Pas këtij disavantazhi, Fenikeli nuk pati forcë të kthehet në lojë, kurse lojtarët e yllit vazhdimisht e thellonin e përsin, dhe qereku i tretë përfundoi me 41 pikë e përsi për Golden Eagle yllin, 85-44, që ishte e përsia më e thellë në ndeshje. Pjesa e fundit ishte vetëm formalitet, pasi fituesi tashmë dihej dhe tëra që ka bëri Fenikeli ishte të ngushtonte e përsin, dhe në fund semafori tregonte shifrat 106-71. Ishte kjo fitoria e 11 e Golden Eagle yllit dhe nga ana tjetër humbja e 12 e Fenikelit. Në xhiron e 20 që zhvillohet gjatë mesjavës të mërkurën nga ora 17, ylli do të udhëtojë në Lipjan, ndërsa Fenikeli të ejtën nga ora 19 takohet me Raovecin.